Ndërkohë duket zoti Dule se edhe Himara tashmë po feston para zyrave të Omonjas, janë mbledhur qytetarë dhe duken të gëzuar nga pamja që vinë të drejtë për drejta në ekranin e Euronews Albania nga operatorët që ndodhen në terren. Si e komentoni dhe ju? Jam pikërisht së disa metro për arsye të bisedës telefonike nga qendra e festimeve. Shikoni, kur bëhet fjalë për Himarën duhet të kemi parasysh. Është një komunitet i cili ka një traditë, ka vlera, ka kontribute, po ju them në mënyrë epigramatike, edhe në kohën e perandorisë osmane ka pasur më vetësinë e vetë. Të mos harojmë se në vitin 1925 ishte krahina e vetme që i rezistoi vendosjes së regjimit komunist, duke paguar atë me persekutime, me ekzekutime dhe kështu me radhë. Dhe gjatë gjithë tyre 33 viteve pas rënjes së komunizmit dhe regjimit totalitar, po jep betejë për të drejtat elementare që i refuzohen në mënyrë të pakuptim, si që është e drejta që të zgjedhin, e drejta që të gëzojnë pronën e tyre, të kenë identitetin e tyre dhe kështu me radhë. Kjo është një ditë shumë e shënuar. Ndërkohë, zoti Dule, edhe një detaj të fundit dhe pastaj do të kaloj linjën te kolegu Franco Egro për ca pyetje dhe pak informacion me